Tre ditë pas furtunës, shkarkimeve në kadastrën e qytetit të Vlorës që vijoi edhe ditën e sotme me një tjetër dërheqje, në këtë institucion ka zbarkuar paradite njësia antikrimit ekonomik, duke vendosur nën hetim 23 punonjës, pasi akuzohet se kanë tjetërsuar pronën e një personi në jalë, duke ja kaluar një tjetri. Burime për Report Televizion nga ky institucion pohuan se hipotekimi i pronës në jalë për të cilën ka nisur hetimet, është bërë kundër parashikimeve ligjore. Pas denoncimit të rastit, antikrimi ekonomik sekuestroi dokumentat në lidhje me hetimin që po bëhet. Po ashtu prej një jave, kontrolli i lartë i shtetit vijon kontrollin në këtë kadastër, ndërkohë po sot ka dhënë ndërheqje një tjetër zyrtar i kadastrës, nën drejtori i këtij institucioni, Ardian Musta, ndërsa arsyet nuk dihen. Ndërkohë ndërheqjen nga detyra ka dhënë të hënën edhe drejtori i komanduar i kadastrës, Florian Almandi, në vend të tij u emërua Alteo Nazëraj. Po të hënën u shkarkua nga detyra edhe nën drejtori i këtij institucioni, Klodian Troci, dhe tre specialistë. Report Televizion ka siguruar edhe një dokument të urdhërit që Almandi kishte lëshuar me 25 qershor 2019 për një hetim për 21 specialist lidhur me tjetërsimin e kësaj prone. Me specialistëve të hetuar është edhe Alteo Nazëraj, i emëruar në krye të kadastrës së Vlorës, pas dorëheqjes së Almandit. Për zbatimin e këtij urdhri ishte ngarkuar zëvendës drejtori i kadastrës në qytetin bregdetar, Klodian Troci, i cili edhe ky është shkarkuar 3 ditë më parë. Troci u shpreh sot për Report Televizion se ka dorëzuar çelësat dhe pret me shkrim shkarkimin që i është komanduar me gojë ditën e hënë, ndërsa hedh poshtë akuzat se ai ka bërë rezistencë për të mos lëshuar zyrën. Sipas tij, zyra ka qenë e hapur dhe çelësat i kishte dhënë në sekretari dhe nuk ka shkuar më në punë. Së kaq burime të tjera nga drejtoria e përgjithshme e kadastrës bëjnë me dije se në ditët në vazhdim do të ketë të tjera fakte të zbardhura për shkelje që janë konstatuar në Vlorë, si dhe pushime të tjera nga puna, për shkak se kanë shkaktuar një kaos me pronat në këtë drejtori.